Kosova nuk ka arritur që të marrë numrin e mjaftueshëm të votave për të bërë pjesë e UNESCO-s. Për antarësimin kërkoheshin të paktën 95 vota pro, ndërkohë që Kosova është ndalur në shifrën 92. Gjatë procesit pati 50 vota kundër, si dhe 29 abstenime. Në votim morën pjesë vetëm 171 vende, nga 195 shtete antare dhe 6 asociuara që kanë në total kjo organizat. I menjeshëm ka qenë reagimi i zëvendës kryeministri Tashim Thaçi, i cili përmes një postimi në rrjetin social Facebook është shprehur se vetëm për 3 vota antarësimi i vendit në UNESCO është bllokuar. Pas 10 muajsh fushate, si konfidenciale ashtu edhe të hapur, kemi dhënë maksimumin dhe gjëja më e rëndësishme ka qenë mbështetja e qytetarëve dhe e aleatëve të Kosovës. Rruga jonë është e pandalshme dhe ne do të aplikojmë për të antarësuar edhe në organizata të tjera përfshirë UNESCO-n, ishin fjalët e Thaçit. Mbi ngjarjen kanë reaguar edhe partitë opozitare. Lideri i vetvendosjes Zvisari Meri ka bërë thirrje që qeveria të ndërpresë marrëdhëniet diplomatike me Serbinë, pasi ofensiva dhe kundërfushata e kësaj të fundit ka sjellë mospranimin e Kosovës në UNESCO. Sipas Ymerit, dialogu me Beogradin nuk sjell avancim në përmbushjen e aspiratave ndërkombëtare. Më herët përfaqësuesit e Rusisë dhe të Serbisë tentuan të bllokonin edhe procesin e votimit, por kërkesa e tyre u rrëzua nga përfaqësuesit e vendeve antare.